Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Jap se duhet ngrënë në qepët e egër. Qepa e egër rritet kryesisht në pyjet kënatore dhe rritet deri në 30 cm me ardhin e pranverës. Ajo ka pothuajse gjethet identike me zambakun dhe ka veti kuruese. Gjethet e freskëta të saj janë të përsosura për pastrimin e organizmit, pasi ndjekin yndyrat dhe nxjerrin toksinat nga gjaku, mëlçia, stomaku dhe zorrët, dhe përmbajnë 20 deri në 50 gram të vitaminës C dhe karoten. Ajo po ashtu ka e veti antibakteriale, antibiotik dhe antiseptik, si dhe ndikon në regullimin e presionit të lartë të gjakut dhe lufton ngushtimin e enëve të gjakut, duke mbrojtur në këtë mënyrë kundër sëmundjeve të zemrës dhe sulmit në tru. Është efektive në problemet me stomakun dhe zorrët, diarren, kapstëko dhe dhimbjet, dhe është gjithashtu i shkëlqyeshëm për pastrimin e zorëve. Po ashtu, është një pastrues lëkure, pastron veshkat, fshikzën dhe përshpejton urinimin. Vera nga qepa e egër ndikon shkëlqyeshëm kundër kolitjes, sëmundjeve të mushkërive, si dhe problemeve të frymëmarrjes. Qepa e egër mund të përgatitet si spinaqi. Ju gjithashtu mund ta përzieni me hithra dhe kombinohet shkëlqyeshëm me pulën e pjekur ose qingjin e ri. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë të tu.